Je të këqyr me ble një kamerë ose veç e ke ble edhe po do në me ditë se qysh funksionan. Unë sot kam ju kallëzu se qysh funksionojnë ISO-ja, ESHTE edhe Aperture. Do me thonë, senet kryesore të një kamerë janë ISO, Aperture edhe shutter speed. Për me bo një foto ose një video qysh ti dënë mas mirti. Që të tri sene nuk kanë ndru prej se u bo kamera. Edhe halo sot gjithçka sillet rreth këtyne 3 pika për me bo një foto ose një video qysh dojna na. Po fillojna mas pari me ISO. ISO-ja e kallëzon sensitivitetin e kamerës ndaj dritës, që bjen kamera e krijon një dritë artificiale për mrena, për me ta mundësu ty me po ma mirë një vend ku është shumë terë, do me thonë me ndriqu qatë vend. Tash nëse jena me një dhomë që nuk është shumë dritë, na mujna me ngrit ISO-n, po esenca është që mos me e qu shumë nalë, se nëse te projna me ISO, atëherë kena me pos probleme noise. Çka është noise? Noise është gjigjat në kamerë që dalin. Edhe që ajo nuk është e mirë me na dalin foto ose në video neve. Do me thonë gjithmonë mundohemi që në foto ose në video asnjëherë mos me pas noise. Tash ka edhe kamerat ndryshme që janë të mira për notën, që do me thonë mundesh me qu ISO-n shumë, po edhe ka kamera që nuk janë të mira. Kamerat që janë të mira për notën për shembull janë A7S3, Canon EOS R6, Panasonic GH5S, Nikon Z6 II, Fujifilm X-T4 edhe shumë tjera. Qëllimi i këtij sone është që ISO-n duhet me majt me një numër deri ku nuk krijojna noise. Që unë për shembull e kam kamerën Sony A6300, edhe kë për notën nuk është ku me ditë sa i mirë. E kini vrejt që edhe notën unë nuk baj qaq video. Kësaj kamere unë normal ja qoj ISO-n 800 deri 1000 maksimumi. Për me pas një foto ose një video pa noise. Tash unë i kom botë foto ku e sheni dallimin mes ISO-s 100, 500, 1000 e tjerë. Rëni deri në fund se tani e bojna si lloj testi, kam jo kallëzu do foto edhe ju keni me gjetë se çfarë ISO-je, shutter speedi ose aperture e ka çajo foto. Edhe shkruani në koment tani kallëzoni se sa i keni gjetë. Çike foto e ka ISO 100. Tash shkojna në foton e dytë. Kjo e ka ISO 500, do me thonë ja kena arrit pak, edhe tash foto është ma ndryqushme. Kjo foto e ka ISO 3200, edhe pe vreni që ja ka nis tash me djek fotot me u bo shumë bardh. Po, pe vreni që edhe onash ja ka nis me qit noise, që ku shihet noise, që ma herët nuk u kon. Tash shkojmë edhe një hap manal ku e kum bo ISO 16000, edhe tash e ka djek foton krejt, edhe plus noise ka ekstrem shumë. Po penzojna mos me djek foton, po dojna me kon ISO-ja në maksimum, ama fotoja më kon normali ndryqume, e këshyrmi se sa shumë noise mënët me pas. Që kjo është për shembull një foto ku s'ka pas ndryqim hiq, edhe janë do balona qëto, për na nuk pëjshomi. Edhe që kjo për shembull është foto ku e ka ISO 51200, maksimum, kamera nuk shkon ma shumë, edhe po vrejet noise katastrof. Që kjo është sa i përket ISO-s, do më thonë qëllimi kryesor është me majt numër sa ma të vogël, për shembull 100. Ta shkojna me Aperture. Aperture është sikur irisi i synit. Do me thonë nëse e hapum irisin, marrim dritë shumë. E nëse e mbyllum Aperture, atëherë nuk e lejon dritën me himrena edhe bëhet ma terë. Do me thonë, kur të hapet Aperture, numri shkon ma i vogël të u bo. Për shembull f1.4, f1.8, f2, ndërsa kur të mbyllim Aperture, numri shkon ma nalë. Për shembull f10, f22, ka kamerat që quajnë edhe ma shumë se f30. Aperture kontrollohet prej një numri f-stop, që shtu jetu në anglisht. Do me thonë, numri sa ma i vogël i Aperture, për shembull f1.4, fokusi ka mu kon me një pik, për shembull syni, edhe për mas onash ka mu kon kate blur ose depth of field ka me kriju. Shqip se për këthej se termat anglisht i kanë qështu mas mirti. Mënesh me thonë shqip troubled, po depth of field s'pa di që me thonë. Nëse Aperture e ka numrin shumë të madh, për shembull f16, atëherë komplet fotoja është në fokus edhe blur nuk ka kërkon, ose depth of field. Edhe plus, do me thonë e mbyll dritën, është ma terë. Që kjo është fotoja e parë ku është f1.4, do me thonë ma poshtë nuk shkën, edhe merr dritë shumë mrena, edhe onash krijon blur ose depth of field. Shkojna në foton e dytë. Kjo foto është f2.8, ku ja ka nis ka pak onash bluri të u hek. Një foto e tretë, tash prej f2.8 kalojmë f10. Edhe f10 pe vrejnë onash që veç gati se çdo sen ka hinë fokus. Edhe tash shkojmë fotoja e fundit ku është f16, ku është çdo sen fokus edhe nuk ka më blur kërkon. Që kjo është domethënë F-i. Që krahasimin i f1.4 edhe f16, domethënë krahasimi ma drastik ma i madh, që kjo është f16. Ky lens po shkon f16, lensi tjetër që kam ai shkon deri në f22. Tash e fundit është shutter speed. Shutter speed është se sa shpejt e ban foton. Shutter speedi sa më i vogël,
fotoja ka mu kon ma blur, do me thonë ka me kop lëvizje ma shumë. Shutter speedi sa ma i madh, për shembull një 4000, një 5000, fotoja ka mu kon e ngrime. Sikur me thonë një zë kur është të fluturu, nëse ka shutter speedi një 4000, ka me ngri komplet, do me thonë ka me kop flotrat qashtu qysh janë. Po nëse ka shutter speedin për shembull një 50 ose një 20, atëherë nuk kime po më flotur paqt, po kime po komplet trubullt kështu. Edhe sa ma i vogël shutter speeda, për shembull një 20, një 10, ki drit ma shumë kamerë. Sa ma e modhe shutter speeda, një 4000, një 5000, kime pos drit ma pak. Që kjo foto për shembull është një 10, edhe unë e kum livrit kryo qështu, pe vreni se sa shumë kop lëvizje, motion. Nëse ja rrisum shutter speedin, e bojna një 50, pe vrena që kena pak ma pak motion, ose lëvizje. Unë e kum livrit kryet një, amo fotoja ka shkutu shkrep ma shpejt. Ta shkojmë një hap ma shumë, edhe shumë që krejt është në fokus, nuk ka lëvizje heq, nuk ka blur në ftyrë heq, edhe është tamam fotoja që shkena desh na. Kjo është një 500. Për me kop na një foto ose një video të mirë, gjithë qysh du të me i kombinu që të trija. Që është e mirë dhe të kamerat e reja është që e kanë mundësin ty me talon automatik, mos me u gajlu për ato sene, po është mirë me i ditë. Shumica e fotografave ose videografave punojnë me manual. Çdo sene vendosmi na se ç'është po dojna më duk. Po e ki për shembull mundësinë me pas Aperture priority. Ç'o vi bjen? Ti ja lën Aperture për shembull f1.t të me bon foto, edhe masane kamerat i kalkulon vet ISO-n edhe shutter speedin, që ty më torë taman fotoja mirë. E njëjta vlen edhe me shutter priority, për shembull ti jetu bo foto gora kerrëv, edhe ka lëvizje të shpejt, e lem për shembull shutterin një 1000, tani kamerat i kalkulon vet Aperture edhe ISO. Për me dit, a jetu i bo foto të mirë me ndryqim taman në kamerë, e kini light meter. Ajo ta kallzon f-stopin, të më thonë -2, -1, 0, 1 edhe 2. Tash nëse je -2 edhe -1, dije që foton e ki nën nivelin e ndryqimit, të më thonë e ki pak ma terë. Po nëse e ki 1+ edhe 2+, dije që e ke ndryqu pak si taper, e ke tepru. Qëta na mundomi me mojt offer zeros, ose komplet zero me bo. Qëtare dina që ndryqimi i fotos është super. Tash unë që shukallzova ma herët, i kumbo dhe foto, ku pju pës juve tash a i kini kuptu që ato sene, që kjo është fotoja e por edhe ju kallzonëm se sa e ko Aperture që kjo, ose EF-in. Për afërsisht. Kjo të më thonë Aperture e ko f1.4. Qysh pedina? Pedina se peshomi blurin onash, të më thonë ka depth of field. Që kjo është fotoja dytë edhe qkapja me Armenia, sa e ko shutterin që kjo, shutter speedin. Shutterin e ko 90. Qysh për mujna me vrejt? Për mujna me vrejt prej lëvizje këtu onash që nuk ka mujt me i kop taman me i ngri. Shkoj me foton e tretë. Tash qëtë foto e kom bën dy mënyra, qfar ISO-je mundot me pos që kjo foto edhe qfar Aperture. Kjo të me thonë e ko ISO-n 51200 maksimum edhe EF-in apo Aperture e ko f16. Se për vreni që gjdo sen është në fokus edhe po ko noise. Tash e njëjta foto veç ja kum ndryshu settingsat. Qka pja marrmenja për qëta? Sa e ko EF-in edhe sa e ko ISO-n. EF-i po vrejet që ka shumë blur edhe është në minimum f1.4 edhe ISO-n e ka 640. Që të foto e kom postu një dit në Instagram, që nëse së më keni follow, më një me më po. Bos të rëthonov që soj fotoje, po du me dit për juve se qysh mënët me kon shutter speedi që sojna edhe Aperture. Shutter speedin e ka post një 1000, qysh pedina se borën komplet e ka ngri me një vend. Edhe Aperture është f1.7 se pe vrejna onash që ka gjësi shumë blur. Pre qëtën e 5 foto, kalzom koment se sa prej të ne ja afrove ka qa shumë ose i qilove. Okej, sa i përket ISO-s shutterit edhe Aperture, që kjo është bazike që ja u kësha kalzu juve, shpresoj që ju ka pëlqy, nëse ju ka pëlqy bëne like videon, edhe bëne subscribe, edhe kalzom në tutorial me kalzu tjetër për shembull për fotografi ose për editim, edhe na shihim në video në ardhshme. Peace out.